Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në podcastin e parë të realizuar nga Onovo Pharma. Sot të flasim për higjienën personale dhe kam të ftuar doktoresh ginekologe Lindita Myzyri. Mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se ju gjeta, kënaqësi të jem pranë jush. Sot, atëherë siç e përmenda në fillim, do të flasim për higjienën personale dhe rëndësinë e saj si tek femrat ashtu edhe tek meshkujt. Fjala është për ju, doktoresha, të fillojmë dhe të flasim për higjienë. Më vjen shumë mirë. Që e nisëm me këtë tem, pasi përsa i përket higjienës personale, si të vajzat dhe të djem, dhe të grat dhe të burat, se nuk themi asnjëherë femra dhe meshkuj, po themi vajzat dhe djem, themi burat dhe grat. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Higjiena personale, unë ndoshta do jap disa gjëra shumë kryesore, që të gjithë vajzat, djem, burat dhe grat, ti kemë parasysh. Çka do të thot me higjienë personale? Ne mendojmë që gjithë dim të lajemi, të pastrohemi, të mbajemi mirë e të gjitha. Por kush është shumë e rëndësishme? Dihet që organi gjinor të femra është një organ shumë delikat, i cili nuk është steril. Dhe organi gjinor duhet mbajtur i thatë dhe i pastër. Pse i thatë dhe i pastër? Unë do bëj një paralelizëm. Njësoj si në një shtëpi që ka lagështi, dhe po të shikohet muri, ku ka lagështi, muri është i nxirr, pra krijon myk. Kështu ndodh edhe tek vajzat apo tek grat, të cilat nëse nuk kujdesen për organin e tyre gjinor, pa tjetër që do ndryshojnë pH-in e organit të tyre dhe do bëjnë një myk. Ku konsiston dhe ku duhet jenë të kujdeshme të gjithë kjo kategori si meshkujt, si burat, si grat, si djemt, si vajzat? Shiko, Sonja, sot në ditët tona frekuentojnë shumë edhe pishinat. Po, ambientet... Frekuentojnë pishinat, do kalojnë pasaj plazhi edhe veshjet. Ja të ndalojnë ti, pak. Ti analizojnë, se si. Ti analizojnë. Pa tjetër që pishinat do frekuentohen, por çfarë kujdesi duhet të kenë kur shkojnë në pishina? Shumë e rëndësishme është që sa po të dalin nga pishinat, nuk duhet që ti mbajnë mbathjet e plazhit, po themi se me mbathje plazhi, apo rrobat e plazhit, rrobat e banjës, në pishin, duhet me njëherë që ti heqin, të lahen, të shplahen, të thajnë organin e tyre. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Si për vajzat djemt, si për burat dhe për gratë. Në plazhe, çfarë do theksoja në plazhe? E njëjta gjë, sepse kemi vënë re të gjithë e kemi konstatuar këtë gjë që dalin nga deti, madje frekuentojnë dhe lokalet me rroba plazhi që nuk është as pak komode për organin gjinor. Sepse sa më gjatë organi të qëndrojnë në lagështi, aq më i predispozuar është që të bëjë një myk. Po kur bën një myk, ndryshon pH-shi dhe po bëri një myk i cili dhe nuk kurohet, nuk trajtohet, pa tjetër që do bëjmë dhe infekcionet të tjera. Prandaj, është shumë, po shumë e rëndësishme, që jo vetëm të mos shkojnë asnjëherë në për lokale, se dhe nga estetike njëherë nuk është shumë e këndshme në lokale. Këto veprimtari të vogla ditore na bën që këto si... duken si të vogla si që edhe ti ditore, po janë shumë të rëndësishme. Pa tjetër që duhet ta kenë të thatë organin e tyre. Me çdo kusht që ta mbajnë të thatë dhe të pastër. Kujdes pra për ta mbajtur të thatë organin gjinor. Pastërtia, larja mirë, unë do ta ndoshta më pas do ta them dhe se si duhet të lahen. Dhe mbajtja thatë e organit është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Pra, lagështia është armiku numër një që një femër të bëj myk. Ju, doktoresha, e përmendët edhe grupmoshat edhe fazat kur zhvillohet më tepër infeksionet. Ne zakonisht mendojmë që vetëm femrat janë ato që janë më të prekura nga infeksionet vaginale ose dhe intime. Unë dua të theksoj pak periudhën e menstruacioneve, si duhet të kujdesemi ne për higjienën gjatë kësaj kohe ose dhe produkte që ne përdorim gjatë menstruacioneve tona. Pyetje shumë e bukur. Dihet që gjatë ciklit menstrual rrugët vaginale janë më të hapura. Po. Dhe duke qenë si të tilla, predispozita për të marrë infeksione është shumë e lartë, e para. E dyta,
gjatë ciklit menstrual ndryshon dhe pH-i i vaginës. Një javë para ciklit dhe një javë pas ciklit menstrual kemi ndryshim të pH-i të vaginës. Pikërisht dhe në këto ditë janë klientët që na shkruajnë. Më së tepërmi që kanë ato irritimet, kruajtjes, kuqe. Dhe duke mos patur dhe atë higjienën që ne e cilësuam më lart, është më shumë e predispozuar për të bërë një myk. Çfarë duhet? Shiko. Unë e di që të gjitha femrat përdorin linës. Po. Nuk është më si në kohën tonë se sa mirë ka qenë që përdornim ato napat prej pambuku. Napa është jashtëzakonisht shumë e mirë sepse jo vetëm thith lagështin, po e mban dhe organin të thatë dhe të pastër. Të pastër. Unë i këshilloj të gjithë, në fakt, dhe në punën time, edhe ju them dhe femrave, pavarësisht çfarë lloj line si vendosni, pra sado i shtrenjtë. Në thonjë za ta themi që e blinë. Cilësia. Sa do cilësor të jetë, mbani një garz të hol apo një nap prej pambuku, pa tjetër prej pambuku, mbi lines, që organi juaj të jetë direkt në kontakt me këtë napën e hol prej pambuku, që të ruani sa më mirë organin tuaj. E para, e dyta, dikush nuk ka mundësi, u mund ta them dhe këtë tjetërën, dikush nuk ka mundësi që ti blej këto napat prej pambuku, por në familje mund të kenë kanatiere prej pambuku, mund të kenë mjetet të tjera, pra robat të tjera prej pambuku. Pa mirën që shumë është informacioni se po, sa shpenzimi. Po, të cilat mund t'i presi, po, dhe ti, e rënsishme është t'i lajti e kurosi dhe t'i përdori. T'i jenë sterile. Se nuk është e thënë, ndo mos do shmëri se dikush duke t'gjuar këtë informacion, thot, unë nuk e kam mundësin po, që të blej ato napat gjithmonë. Por mund të përdori çfarëdo lloj gjëje tjetër, e rëndësishme është të jetë prej pambuku dhe shumë e rëndësishme është që organi gjinor të jetë në kontakt pikërisht me këtë pecet, po themi prej pambuku që ka vendosur mbi linesin e saj. Shpesh përdoret edhe tampon ose kupa. Ja do të dalë te tamponi, po të mbaroj pak këtë të lutem. Shpesh e bën dhe pyetje të tilla, sa herë duhet ndruar linesi? Po, shumë. Këtu nuk ka një përgjigje shumë të sakë që të thua shti çdo vajzë apo grua duhet të ndroj kaq herë. Jo, varet nga fluksi i hemoragjisë së çdo vajze apo gruaje që ka në ditët e ciklit. Sigurisht që nuk mundet që ta lërë pecetën e vendosur deri sa ajo të bëj kluq-kluq pra të jetë shumë e mbushur. Problematik. Pa tjetër, duhet të ndroj aq herë sa ajo është i kontarësyshme që mos bëhet problematike për vetë atë që e ka vendosur. Më bët një pyetje dhe më thatë për tamponet. Nga një ranë, është një gjë shumë e mirë që i ndimon të gjitha vajzat apo gratë që në ditët e ciklit mund të kenë një aktivitet, aktivitete nga më të ndryshmet dhe nuk mundet të mbaj dot linesin, po themi, dhe duhet vendosi tampon. Pa tjetër, ta vendosi tamponin. Këshilla ime është që kur tamponi nuk duhet të qëndrojë më shumë se 6 orë. Pa tjetër duhet të ndrojë. Do të kujdesim e të kohës. Sepse, ne thamë që rrugët vaginale janë të hapur. Po. Tamponi futet në gypin e vaginës. Nëse ajo qëndron më shumë se 6 orë, bëhet predispozit për marjen e infekcioneve. Dhe dihet që një femër që do marë infekcione për pos faktit që nuk do jetë aseqet në jetën e saj seksuale, do ke dhe problematikat të tila që manifestohet, në ndoshta do kemi një podcast tjetër për të folur, që manifestohet me shenja nga më të ndryshmet, që jo vetëm do t'a bezdisi atë nga ana shëndetësore, po dhe kosto pastaj për t'u shëruar. A duhet të jetë një tabu kjo pjesa e higjienës personale ose vizitës tek mjekët specialist, sepse në shumë njerëz na shkruajnë që friksohen për të shkuar, ndoshta edhe nga marrëdhëniet e pambrojtura që kanë pasur më përpara ndaj infeksioneve ose sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Shiko, në ditët e sotme unë mendoj që shkalla e ndërgjegjësimit është rritur goxha. Por sigurisht ka akoma vend për të diskutuar apo për të theksuar apo për të thënë që vërtet është një pjesë e vajzave, për arsye nga më të ndryshme që nuk dua t'i përmend sot, apo një pjesë e grave, të cilat ose pyesin njëra tjetrën, ose shkojnë direkt në farmaci, ose nuk bëjnë asgjë nga këto,
kur ju bëhet problemi shumë madhor, ose do thosha me një shprehje popullore ku bën mu problemi, atëherë drejtohen te ginekologu. Un do t'ju thosha të gjitha vajzave, kur duhet të shkojnë për herë të parë te ginekologu? Po, kjo është shumë e rëndësishme. Për herë të parë, një vajzë duhet të shkojë te ginekologu kur kryen marrëdhënien e parë seksuale. Por do hapja një parantez. Ka dhe vajza të cilat nuk kanë kryer marrëdhënie seksuale, po kanë problematika të tilla si një çrregullim të ciklit që në fillim, apo mund të ketë marrë një myk që ta më lart. Patjetër e shoqëruar nga nëna duhet të marrë patjetër një këshillim, një kontakt, një vizitë nga ginekologu. Sepse vajzat mendojnë që vetëm në momentin që kanë duhet që kanë filluar jetën seksuale, atëherë duhet të përkujdesen, por në fakt në momentin un e riktheksova dhe më lart. Çdo vajzë që fillon jetën seksuale që me marrëdhënien e parë seksuale duhet të marr kontakt patjetër me ginekologun. Por dhe pa kryer marrëdhënie seksuale, nëse ka ndonjë problematik shqetësuese, siç e thash, ndonjë çrregullim cikli apo ndonjë të kruajtur të organit apo ndonjë skuqje që e vëre dhe nëna te fëmia e vet, patjetër e shoqëruar nga nëna duhet të shkojë pranë ginekologut për të marrë këshillat e duhura apo mjekimin e duhur. Shumë e rëndësishme, doktoresha, sepse lidha me mjekun duhet të jetë parësore, që jo vetëm, sepse është bërë trend kohët e fundit që ne gjejmë informacione pafund në mediat sociale ose dhe në internet dhe përpiqemi të kurohemi mbi ato që lexojmë. Domethënë, ku duhet të jetë ai kufiri mi? Sa mirë që dole këtu, Sonja. Po, vërtet. Të gjithë i përdorim, edhe sot jemi. Sot sociale janë të mbushura me informacion nga më të ndryshëm. Dhe të gjithë sot lexojnë në për rrjetet sociale. Po janë dy probleme. E para, në rrjetet sociale nuk shkruajnë vetëm profesionistët e një x fushë. E dyta, personi që është duke e lexuar atë informacion në rrjetin social, duke mos qenë i fushës, nuk arrin ta përthithi apo ta perceptoj tamam. E treta, dhe shumë e rëndësishme, në rrjetet sociale jepet një informacion në përgjithësi. Po, jo specifik për jo specifik për secilin, çfarë mund të ketë një X vajzë apo një X grua. Dhe organizmi, imuniteti, metabolizmi është i ndryshëm te çdo organizëm. Dhe nuk do të thotë që atë problematikë që ka Sonja e ka dhe Lindita. Ashtu si mund të trajtohet Sonja, mund të trajtohet dhe Lindita. Prandaj rrjetet sociale duhet, i lexoni, merrni informacion edukativ. Po, edukativ, po patjetër shkoni dhe këshilloni me specialistin përkatës. Ajo është dhe, ne kemi shumë shpesh biseda me klient, të cilët ndoshta dhe hipotizojnë mbi simptomat e tyre dhe futen në ankthe të kota, le të quaj, pa pasur informacionin e duhur ose dhe kontrollin e duhur. Shumë e vërtet. Unë desha disa këshilla se si të ruajmë një gjën përveç pjesës së veshjes apo dhe mënyrën si duhet të pastrohemi dhe çfarë duhet të përdorim, se shpesh është dhe kjo polemika që a duhet të përdorim ne detergjent intim, a janë ata të rrezikshëm, domethënë për çfarë duhet të kujdesemi. Pyetje fantastike. Së pari do t'ju thosha për veshjen. Çfarë kam unë parasysh kur them veshja? Gjithmonë mbathjet duhet të jenë pambuk. Unë e di që ju vajzat e reja sot kemi mbani tanga. Po. Mbani mbathje me tantella. Okej. Po shtrati i mbathjes duhet të jetë patjetër pambuk. Mbani pantallona xhinse dhe i mbani shumë të ngushta apo dhe pantallona të tjera shumë të ngushta. Do t'i këshilloja jo pantallona të ngushta. Bën burim për bën burim për infeksione. Vajzat apo gratë që përdorin bicikletat. Po. Në mënyrë të veçantë kur pedalojnë. Pedalojnë për një kohë pak të gjatë me bicikleta. Nuk duhet të mbajnë pantallona të ngushta, nuk duhet të mbajnë mbathje tanga po them apo sintetike, po duhet i kem prej pambuku. Dhe këto me të kthyer pranë shtëpisë së tyre, duhet menjëherë po t'i ndrojnë, të bëjnë larjen, shplarjen e organit dhe t'i ndrojnë ato.
Veshja pra shumë e rëndësishme. Ushqimi është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Se ndonjëri shikojnë vetëm faktorët e jashtë. Vetëm faktorët e jashtë. Por harojnë. Nuk duhet në asnjë mënyrë të abuzojmë me të ëmblat dhe me brumrat. Dhe së fundmi, mënyra se si duhet të lahemi dhe çfarë do t'ju këshilloja apo sugjeroja unë të përdorin ato. Larja është shumë po shumë e rëndësishme. Dora, kur lajm organin gjinor, nuk duhet përdorur asnjëherë nga mbrapa përpara, po nga para pas. Ose unë këshilloj ndryshe të gjithë pacientët që vinë pranë meje. Unë ju them, me një dorë lani organin tuaj gjinor dhe me dorën tjetër launi nga pas. Mirë po, ato ka një hapësirë shumë, shumë të ngushtë midis njëra tjetrës. Ndërtimi i vetë ndërtimi anatomik i njeriut është i tillë. Prandaj duhet shumë kujdes që ajo dora mos të shkojë nga pas. Tjetër, femrat mbajnë të gjata. Po. Thonjë, ku aty mblidhen më së shumti. Mblidhen të gjithë llojet e mikrobeve dhe të bakterieve. Dhe duhet që këto femra dhe thonjët e tyre, ashtu siç ne lajm dhëmbët dy herë në ditë, thonjë duhet i pastrojnë me furç, patjetër, vetëm një larje e duarve nuk i pastrojnë thonjët nëse nuk përdorin një furç gjithmonë them për ato vajza apo gra që mbajnë thonjët e gjata. Unë do t'i këshilloja, ju thash, mënyra se si duhet të lahen. Dhe duhet të lahen gjithmonë. Çdo të thotë duhet të lahemi gjithmonë. Edhe kur urinojmë, duhet të lahemi. Pra të lahemi, të shplahemi, të thahemi. Shumë e rëndësishme. Sepse urina ka pH tjetër dhe organi gjinor ka pH tjetër. Por, ndërtimi anatomik është që uretra është lartë. Pa. Pra, urina merë buzët e vaginës për para. Pra ndaj dhe kur urinojmë, duhet të lahemi. Të shplahemi dhe të thajemi, që mos alëm. Kemi ndryshim të pH-shit. Pikërisht, mos të kemi ndryshim të pH-shit, mos kemi ulje të imunitetit, mos të infektojmi me myk, apo me të tjera problematika edhe më pas. Edhe në periudën e menopauzës ose postmenopauzës, kemi një ndryshim të pH-shit dhe këtu hasen problematikat. Pa tjetër, sepse në premenopauzë, në menopauzë, ne na bien hormonet estrogen, progesteron, dhe sigurisht që kemi ndryshim të pH-shit. Prandaj, përgjatë gjithë periudës e jetës, jo vetëm në premenopauzë apo menopauzë, çdo vajzë e vogël, pra, ta. Që kur lindë, nëna duhet jetë shumë e kujdesshme, mënyra se si ta laj vajzën. Në periudhën e pubertetit, më pas dhe gjatë gjithë jetës së saj, vajza, gruaja, duhet jetë shumë e kujdesshme në mënyrën se si laj. Ju shpesh ma përmendit të thotë duhet e njini organin tuaj. Pa tjetër, si të... nëse nuk e nje organin tëndë, që do të thotë të njohësh organin? Pa, mra, se ne akoma... Të njohësh organin, do të thotë pa filluar jeta seksuale. Po. Në adoleshent, kur ti e di pak jeku, a shumë, dhe ti e shikon ndërtimi anatomik, po themi, si është ngjyra, forma, buste mdhaja, buste vogla, duke qënë syri i mësuar me formën e organit tëndë, nëse ti në një hap më pas apo më vonë do marrësh në një X infekcion dhe vëre ndryshimet, kjo duhet ta bëj me njerë këtë vajz apo këtë grua që të shkoj pranë specialistit për të këshulluar apo për të trajtuar. Për gratë në menopauzë, sepse dolëm pak, rodhëm nga tema, ose postmenopauzë që pësojnë dhe tharje vaginale, kanë dhe problematika në kryerjen e marrëdhënies seksuale, ndoshta dhimbje dhe... Çfarë i këshulloni ju, doktoresha? Une e ceka pak edhe më sipër, kur thash që në rast se ne nuk kujdesemi për higjienën intime të organeve tona, shikone, folëm për e cekën pak për meshkujt, po dhe meshkujt pa tjetër pa tjetër dhe ata duhet të bëjnë larjen e organit të tyre, shplarjen, tharjen e organit të tyre, ndrimin e mbathjeve, minimalisht një herë në ditë, çdo ditë, pa tjetër,
djemt apo burat që janë me jetë seksuale duhet të bëjnë larjen e organit të tyre para fillimit të jetës seksuale, pa. Sepse penisi nuk është steril, ashtu si kundër dhe gypi i vaginës. Preket dhe me duar, dhe duar sa do shumë mirë t'i lajmë përsëri mbartin mikrobe, prandaj këto janë element sigurie, do thosha, për një higjen shumë të mirë në çift. Për ata që kanë filluar marrëdhëniet seksuale. Për më tepër, që më thatë që në premenopauze, menopauze, thamë dhe cekëm, që bien këto hormonet, dhe vështërsohet dhe vetë jeta seksuale. Kush do t'i ndihmoj? Unë do t'ju ofroja që jo vetëm në e theksoj këtë, sinqerisht, dhe unë mbaj përgjegjësi për këtë që po them. Pasi janë provuar këto që sapo unë do t'ju them. Jo vetëm në pre apo menopauzë, po për gjatë gjithë jetës së tyre, do t'ju thosha, të përdorin detergentin Marvinia. Detergenti Marvinia është jashtë zakonisht cilësor. Pse them unë këtë? Sepse jo vetëm që është cilësor, po ky ka një pH unik. Këtu se na vjen shumë shpejt pyetja për pH. Që do të thotë, çfarë do lloj pH-i të ketë vagina e një x vajze apo e një x gruaje, kjo ka pH fiziologjik, nuk e dëmton aspak. Mund ta përdori në mënyrë të përditshme, aq herë sa e ka në rutinë ajo vajz apo ajo grua që laret. Absolutisht po. Ndërsa, kur kombinohet detergenti pra pa patur asnjë lloj problematike, e ritheksoj këtë, përdoret në mënyrë të përditshme. Por krahas detergentit Marvinia, kemi kremin Marvinia. Kur përdoret kremi Marvinia? Nëse një vajz apo një grua i kanë filluar disa shqetësime, disa shenja të tipit, jo kruajtje, jo skuqje, jo shtim, apo ndryshim të sekrecioneve vaginale. Edhe të ngjyrës na shkruajnë. Deri te ngjyra, patjetër, do flasim një herë tjetër ndoshta. Po, më specifikisht për. E mira është që krahas detergentit që e përdor aq herë në rutinën e saj që lahet, në darkë të përdori, mbasi ka bërë larjen, shplarjen, tharjen patjetër, dhe para se të them, më falni, do shtoj diçka. Tharja nuk bëhet asnjëherë me letra higjienike. Po pra, këtë disha të pyesja që zakonisht ne gjatë ditës na duhet që të jemi në ambiente publike, në banjo publike. Si duhet të kujdesen në këto momente, se është një... Ju vajzat dhe gratë mbajnë në çantën e tyre buskuq? Po. Si që mbani buskuqin me vete, pse mos mbani një pecet, një peshqir të vogër prej pambukur. Po. Dhe pa tjetër, gjatë ditës që je në punë dhe mund t'jesh me orare të zgjatura, ti e ke me vete atë. E ke personale. Dhe fshihesh me atë që e ke personale. Nuk do rekomandoja dhe nuk do këshilloja as kërkënd, që të fshihet me letra higjienike. Ose sepse, me letra të lagura. Me letra të lagura shpesh. E tham mendoj se është vagina duhet të jetë e thatë. A dhe ato përmbajnë dalë kolra ose... Lagështia bëhet problematik për myk dhe infekcionet të tjera. Jo më të fshihet me letër të lagur. Reziku është më i lartë. Pa tjetër, e ka predispozitën më të lartë për të infektuar. Pra si që thamë... Rikthehemi te Marvinia. Thamë që këtë do të përdori në mënyrë rutin të përditshme, sepse ka pH fiziologjik për të gjithë kategorit e vajzave dhe të grave. Edhe për meshkujt. Edhe meshkujt, pa tjetër dhe për meshkujt. Por, thamë nëse ka parë një ndryshim në lëkurën e saj, një irritim, një skuqje, ka të krojtura, apo ndryshime në sekrecionet vaginale, në dark, mbasi ka bërë larjen me detergentin Marvinia, shplarjen, tharjen mirë. Do ta demonstrojmë edhe për shikuesit. Patjetër. Ky është Larsi Marvinia. Ky është Larsi. Ja, unë mund të aplikohet një. Ja, një. Sprucim i vogël. Një sprucim i vogël. Dhe theksojnë që duhet të shpëlajë, se shpesh ka njerëz që thonë që nuk e shpëlajë. Jo, në asnjë mënyrë patjetër që duhet të shpëlajë. Është si detergjenti. Është si detergjent, është një sapun, po, apo si një detergjent, si një shampo, absolutisht. Pa tjetër që duhet të shplahet. Dhe duhet të thahet ashtu si që thamë. Dhe mbasi ka kryer këtë lloj veprimi,
duhet të marri kremin marvinja. Marvinja. Me lejo ta demonstroj unë, meqense ju keni. Meqense un kam hedhur. Po. Ky është kremi se shpesh na vjen pyetje dhe që nuk është i mbushur saç duhet. Kremi nuk duhet të qëndrojë në këtë lloj forme. E para sepse shpesh qëndron për një kohë të gjatë, kështu edhe bie poshtë dhe na thonë që pastaj ka vetëm ajër. Kremi duhet të qëndrojë kështu. Po, shumë. Aplikohet një sasi shumë e vogël. Dhe në të gjithë pjesën, domethënë, duke filluar trashësia sa duhet të jetë. Aq sa lyen fytyrën. Po. Pra, jo në shtres të trash. Aq sa lyen fytyrën me krem. Po. Por në formën e masazhit, duke kaluar nga buzët e mëdha te buzët e vogla dhe pak fare në hyrje të organit me gishtin e vet pak fare. Po, pak fare. Do të thënë është më shumë sipërfaqësor sesa në brendësi. Dhe në momentin që fillohet kremi marvinja, do përdoret derisa mos ketë më asnjë pikë kremi. Përdorimi shkon diku te deri 2 muaj nga eksperjenca që ne kemi pas. Shiko. Nuk është e prerë kjo. Sepse shpesh njerëzit varen nga mililitra të bravo. Varet nga përdorimi i gjithsej cilës e para, e dyta, varet nga forma e organit gjinor, si përfaqja saka, po e para nga përdorimi i gjithsej, se është shumë e rëndësishme të thuhet aj sa lyhet fytyra, nëse e bën më trash, do shkojë më pak, nëse e lyhen aj sa lyhen fytyrën, kjo mund të shkojë një muaj e gjysëm, dhe në 2 muaj, mundet të shkaj. Por nuk ka rëndësi koha më shumë se sa efekti dhe të teme. Efekti shumë rëndësishëm, sepse vërtet janë shumë të mirë. Shiko, unë ja aplikoj me pacientet e mija dhe kam një feedback jashtë zakonisht shumë mirë për të dy preparate. Kjo, edhe ne kemi klient shumë të knaqër të këpjesa. Seksu edhe njërë edhe për vajza që nuk janë aktive në jetën seksuale, sepse na shkruajnë shumë dhe kam frikë që ti përdorin, është ndoshta mit akoma që ekziston. Është ama mit. Prandaj e theksova, nënat mund t'ua përdorin dhe vajzave që kanë lindur. Sepse ka pH fiziologjik, nuk i dëmton as pak. Përkundrazi, do ruaj një organ gjinor të fëmijëve të tyre shumë mirë. Shiko, me qënëse u rikthyem paksa, fëmijët në përgjithësi kanë parazit. Po. Për shkak të ushqyerjes, më the të thash. Parazitët, vezët e tyre, dalin rreth anusit. Dhe shpesh herë nënat vinda ankohen, më kruhet vajza, është skuqur, vulva e gjitha e skuqur. Kjo bëhet pikërisht për shkak të këtyre parazitve. Prandaj, nënat e reja, duhet kemë parasysh ato këshilla që thash më lartë, mënyra se si ti lajnë dhe të përdorin detergjentin marvinja, se do ju bëjnë nder fëmijëve të tyre. Unë të falenderoj shumë doktoresha që ishe pjesë e podcastit tonë të parë dhe jam e sigur që audienca do kërkoj të kemi tema më specifike edhe në vazhdim. Faleminderit juve. Faleminderit të gjithëve që na ndoqët edhe që ishit pjesë e podcastit tonë të parë. Do të shihemi në temat e tjera po kaq interesante, jo vetëm me doktoresh Linditën, por edhe me mjekë të tjerë. Ju jeni të ftuar të komentoni për pyetjet ose shqetësimet që keni. Faleminderit të gjithëve.